Përshëndetje, është ora 9:10 të mëngjesit dhe ne jemi në shkollën Ismail Qemali në Kamenic, ku në orën 10 të mëngjesit pritet të filloj testi i dytë i maturës. Ekipi Kallëzopi kam kargu një orë gjysë më herët në këtë shkollë për të parë nëse që shka duke shkuar si pas parashikimeve. Ne kemi takuar drejtorë në shkollës dhe pashtu kemi mësuar se dhe kemi parë se kanë ardhur testet me ku në shkollë. Ekipi Kallëzopi këm, po ashtu ka bërë intervista dhe me disa nxënës, të cilët duke se janë të habitur me praninë e madhe të forcave të sigurimit të organizuar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Pa është këtë ditë së lirë në të tyja di stresuse? Më latë, di ditë shumë stresuse. Që fa nxënë se ke qenë gjatë shkollës, a ke pasur se s'mirë? Po, në jam ka nxënë se shumë qushme, që bëjë klasikë. Ta shukojnë edhe kampionati botnuar, sa ke përsejë kampionati botnuar, ka pengu kështë me u përgabit për 5 në parë. Në valakë që kam përgjë, përgjë. Keni marë familjet e diqka me kopju lisen? A menone se mundet me u kalu test edhe pa kopju, apo? Po, më ndoj që po, sigurisht. Që sajnë e të u përgabit për test? Po, valakë. Pej, në të pare, e nga përgabit se kena kopju. Edhe për dytën, mund më një që mund më përgadit edhe mund me kalu testin edhe hish pa kopju. Tiri në zonë. E marë parasysh përvojnë me testin e parë, a pritni që ka me pas kopime këtu në klasën juj për shemë, dhe se shkollën e juj? O, se ti besaj. Se besaj? Nuk mundet edhe mi ikë prejtë. Qka nëse dikush kërkon dim prej tegjat për juj, qësht kemi reagu tja, kemi ndi mua, po? Ame jam gjithë në ditë majtë jega, ama edhe në pesin e parë, shumë i të rekonë se kam kalli të rritë i më valaj tjere. Kësa here se... Ska me ndimu të be, kësa here veç për vetë që rrishë. Suleman, sot kemi një test për herë dytë, apo? A është ditë stresusë apo ditë soljeme për tyke? Qështë këshë me përshkujtë? Valla hiqë. Ski stres? Ja. Se ke dalë mirë në testin e parë, apo? Ma mërë me ndje që po. E qëfar në zonë se ke qenë gjatë shkollës mesme? Shumë mirë. Shumë mirë. Dhe më thonë pas kemë su. I know. Ta shukon kampionati botnor, interesant. A të ka pengu me u përgadit për test? Jo, heqë. Maturës? Dhe më thonë kemë su se ke përsejë kampionatin? Ja, kemë su. Nëse të dera shkollës kishë me u vendosë në i detektorë që zbulion mjetet kopime, që të kishë me zbulu ti? Telefonit. Telefonit, ki me vete? Po. E din që është ndalu me pas telefonu me ena? E dhe është dënimi 5 vjetë në rrasë të gjithë me telefonu me ena? Do të me fikë. Falë? Do të me fikë. Do të me fikë. Në shumë. A menon e se mundet me u kalu këtë test pa kopju? Po. Që sa jeni të përgatit për test? Që një mërë. Marë parasyshe dhe përvojën me testin e kalum, a menon e se ka me pas kopime? Së të gjithë. A ka pas kopime herë në kalum? Klasë t'ju i përshamë? Ka pa, ka pa. Qështë shime reagu nëse ty dikosh një shokjotit kërkan dim gjatë tesit? Me pas, një ishë ndimu. Ishë ndimu. E din që është ndalume? Ishë ndimu.